E jo, përshëndetje gjithëve, mirë se keni ardhur një video tjetër për gaming dhe mirë se keni ardhur për channelin tonë. Ju kërkoj ndjesë, bro, ju kërkoj ndjesë të gjithë, sepse kemi fix një javë pa hedhë një video, por do të më besoni përse s'kam pas fare, po fare, fare, fare ko, bro. Ju kërkoj shumë ndjesë për të, rikthehemi shumë fuqishëm me video përsëri tani dhe mendoj se keni për të ardhur një video tjetër, por nuk e di me çfarë loje, sepse me thënë drejtën, për ju që se dini, ka dalë eventi Utoti dhe Ginga. Për ja Ginga dhe Utoti. Por dy gjërat që them, të dyja eventet nuk më pëlqejnë. Ekipi im që ndroni njëjtë, as edhe një ndryshim, bro. Thjesht nesër që kam çuar max. Kaq. Shumë afër kishin dalë shumë lojtarë të rinj, mapea mund ta ndryshoje, bro. Kishin dalë gjëra wow, gjëra shumë super, por puna është sepse ishte bërë shumë kot. Shiko, bro, nuk i marr dot. Thjesht është bërë shumë shumë keq, bro. Shumë shumë skandal. Edhe sa për t'ju thënë edhe një gjë tjetër, sa për jeni, bro, pakot kanë ndryshuar, siç e shikoni te story, janë bërë me më shumë diamante, janë bërë me 4450 e 500. Nuk ka shanse dhe kur i hap pako s'bej gjë. Për me pak fjalë, bro, nuk e dini që ose FIFA do të hedh më shumë video. Që po doni, komentoni se çfarë loje tjetër, një lojë të ndryshme doni që unë të loz. Okej, edhe tani po fillojmë me një si tim, bro. Do që edhe kjo ka çojë që 20 over i ka rënë Google. Super i mirë. Edhe, bro, me pak fjalë, FIFA as mos e pranoj, mos ma vini re që jam FC champion, jo me 10 ylla, sepse, bro, nuk kam lozur fare, po fare FIFA, kam 6 ditë që kam pa bërë video, bro. Mos them, deri të mërkurën pa lozur. Të njëjtën më futa sa për Utotin, për Ginga, një mod. Thjesht një mod, bro, nuk bëhet si event, no? Vajresh, bro, fati pakove. U Toti, jo te Toti, bro, se te Toti s'tem gjë unë. Më qëllon mapea, nuk kam. E dini, bro, unë ju thash te Toti, në qoftë se më qëllon mapea, s'kam se ta shaj. U Toti. U Toti, kurse kjo Ginga, bro, nuk e di vetë kur futesh aty në event. Është e kuptueshme, do të bësh sa lojë, do të bësh sa head to head-a. I kam bërë. Dje, do bie sa sot. Se dje doli, prandaj. Ti bish për të shpejt, bro. Pasi të kryet videoja. Edhe një herë për t'ju thosha që të gjithëve të bëni një like, të bëni një subscribe, sepse kemi shumë shumë kohë pa bërë një video. Edhe më besoni që do rikthehem shumë shumë fort përsëri me disa video. Po, me disa. Por puna është sepse dua, bro, të bëj edhe video të tjera, bro, jo me video, më me FC Mobile. Jo, për shumë personalisht FIFA kam një 6-5 ditë pa lozur fare. Ja, përveç asaj dite që kam lozur, kam marruar si lozet loja. Okej, jam i mapen bosh tu. Mape. Goditja, mape, 1-0. Edhe pse, bro, se kam kohë shumë pa lozur FIFA, prap, nuk mungojnë golat. Jam shumë, po shumë i kënaqur, bro, me Mbappen. Edhe pse në Toti, bro, nuk qahem, sepse një Mbappe. Pas Mbappes i erdhi radha, jo, Pirlo e pastaj Mbappe. Pas Mbappes i erdhi radha Nesta, pas Nestës Kajti, nuk e di nëse quhet, sepse nuk më vjen në punë shumë, por rëndësi ka që më vjen Nesta. Nesta është shumë mirë, në corner është shumë i mirë, i hidhet, i bën ato me kokë. Edhe Kajti tu, bravo për të kapi, okay, bukur Neto. Bravo, bravo, nuk ka pasar se di që do ta bllokoj mbrojtja aty. Kështu që Neto, Neto. Ok, bravo, driblim shumë i bukur. Nuk kam ku të vete, o bro. Pasova jepe pas. Lëshoj topin, bro. Ok, vin finesi me Mbappe. Ah, ma bllokoj. Më, pino, ok, bravo. Vin goditje këndi tani. Hajde, pikërisht nesër, nuk e di që do ta bëj apo jo Nesta. Ah, Dumfries. Dumfries. Patatet mos. Ok, gabim, mos, e dhja Hazati, bro, nuk bën kjo Hazati. Te kjo Ginga do zoti, o bro. Edhe ti shka e mirë që ka dalë për 3 javë. Njerëz do marr Kunden, po, 115 dhe kam një surprizë, bro, se pavarësisht ku të marr Kunden 100, oh, bro, fall vallesht. Kur të marr Kunden 115, është një surprizë e madhe, kështu që për ne duhet të rini deri në fund kësaj video, sepse ka overall-ja ime do vej 121, po e kam parë një Renders Builder, Renders. .com shkruani në Google edhe ju del. Aty vini lojtarët që doni të merrni ose që keni ndërmend për të marrë, edhe thjesht rritini me ranka dhe shkoni over në që të do rritet, do bëhet upgrade apo do bëhet. Ma pen këtu, ok, Carragher e kap. Ah, bro, kena harruar me lujt. Kemi harruar të lojmë FIFA, bro. Neto, ah, bravo, ah, bravo. Ma pe, bravo, ma pe, bllokon. Ah, thash e kapi kompania aty. Jo thash se 100% për thosha me vete se e kapi. Ke e iku, bro, u shkull. A ju që presion e portierin këtu? Mas. Iku, bro, iku gol. I dobët Carles Puyoli nuk bën 2 lek. A e pat, bro, sa pikë dobët aty është, bro, sa e lozi lojën nga Kewell. U dënuam. S'ke qa ti bësh, bro, s'ke qa ti bësh kur s'ke LB fare. RB, sa LB. Ok, Neto ka shqetësim me Cucurella. I fuku Cucurella, bro. Nuk e din që se keni pa ndeshje me West Hamin, që e mori ajo Adama Traorea, e fluturo, i dhe uratën që i ka bërë. Është bërë viral ajo tani. U, qa pase të bukur ishte, pas sa ti bësh kajtit, bro, qa ti bësh kajtit? Kanë haruar le lojtarët e mi, jo vetëm unë. Ah, bravo, Puyol. Puyol ishte shumë i vjetër, bro. Ate, ma pe, ma pe, ah, ka është pash Neto në bosh. Ah, bravo, Neto, ec, ec, Neto, ec. Ec, Neto, ec. A një pas të ma pe, oh, bro, kena rrut me lujt, bro. Se vlem. Na. Dhe bro, arsyeja e vetme sepse s'kam luajtur është nga budallaqet e FIFA-s, bro, që nxjerr gjëra koti, koti, koti pa vlerë. Të bëm mos ta lozësh si loj. Ta bëm mos ta lozësh si loj, bro. Okej, bosh, a të dhjefsha o Hazard, po dil mirë, o pse më del offside, dhjefsha rastin. Kisha ecur vet po ta dija punën ashtu. Ecja vetë me ma pen ku djej. Nejse, bro, vaj lesh. Kam mbyll arbitri, ja lëmi me një më mirë. Mbyll arbitri, bravo. Super loj me të fansin, bro. Super loj kemi bërë. Uroj të ketë pëlqyer video se bisa pa bro, kemi edhe një ndeshje në hetuat, nuk e mbyll asnjëherë me kaq. Okej, GG 1-1, mirë ishte sa për një start të FIFA-s edhe të connection lost, iku interneti fare jashtë. Nuk e di, jo, s'më ka ikur mua, okej, herë e parë që kam unë internetin, okej. Ja fus mi continue, bro. Edhe t'ju tregoja tani, bro, qa ka dalë të rea, qa s'ka dalë të rea. Të ginga eventi miri. Okej. Si të shikoni këtu i pas marr, kjo fanella është flak për shembull. Edhe ky Savinho, okej, Savinho besoj se do në për në exchange, bro. Se kështu nuk ja vlen, kurse kjo fanella e gingës është një fanellë perfekte. Sa ti jep këtu, 400 ranku points-a. Nuk është normal. Bravo, GG, GG. Pse thua, bro, kemi punë për të bërë të ky event. Kemi punë, di bëjnë aty. Ah, ah, ah. Rodrigo? Rodrigo është shqiptar, për mos. Është bërë shqiptar. Pa përçari. Bro, RW, perfekt. Perfekt, si që dua unë. Pa, me mra, me lujt, mos, edhe Rivaldo, bro. S'pe kërkoj Rivaldo në ju, wow, wow. Dhe i Barbua. Ku ka si Rodrigo, bro, me mra në Rodrigo ikëm ka trut. Ndër kjo e re. Meni, ok, shumë gjëra të reja. Qa foto e bukur, bro. Ata vëm të foton e Kingës, bro, shumë, shumë e fort. Si mendoni? Se na është bërë bajat, jo. Prisni pak shqipe. Prisni pak se kam për të bërë një ndryshim logoje tani. Se kjo me të City, oh, ok, edhe me Toti, edhe me Portugal, ha, ha. Ka, qa logo është të reja pas marrë. Po që të gingës? Pa pisim që, ah, perfekt. A qenë perfekt, bro. 4 ylla, 8 ylla, bro, sa kam lënë. Bro, do thash aty GK1, bro, që ma çova ftesën e di, po për zotin do bi vetëm një ndeshje në head to head, bro, se më duhet se s'kam bërë fare, shikoj në të rankët, s'kam luajtur asnjë lojë dhe po bëjmë play. Play, bro. Hajde, nisna lojës, me shku me 5 ylla apo jo. Dhe një njerëz ju që peshoni të video, do ju lutesha ta bëni një like, një subscribe, sidomos një like të video sepse falas është edhe falas, thjesht e klikoni butonin e gishtit aty dhe bëhet like automatikisht. Për shembull, Ne jemi në fund, po nga fundi fare i weekut, që dhe eventi po ikën, edhe FIFA mua më jep një lojtar ekstrem, po ekstrem të fort, një 120 me Quaresma në ekip. Do na fus në një trivela tani dhe GG. Pikërisht, bë FIFA si kur e di që unë kam një 5 ditë pa lozur lojën dhe nuk di të loz tani dhe po merr të fort. Ani bërë, nuk është halli mal tani se s'ka lozur. Unë e haroj, bro, nga që me FIFA kam një lidhje ekstreme, e lozja ditë për ditë, një 4 orë i ditë. Dhe një lojë që e loz janë ditë dhe vetëm mos më pastaj të ikëm pak. I bosh në to, më provokoj me Pokemon. Fuck, bro. Sa mirë kam legjenda. E jem gati mu. E mu, sa ma sa të një video për të tjerë. Edhe pse i fsharat. Çfarë bën mbrojtja, bro? Po kjo është biti, se tash mbrojtja. Është foul, Maldini, Gabriel, çfarë mbrojtje Maldini, mbrojtje. I ku ma peja, bro, u shku gjira targa. E. E. Po e, o bro, e. I ara. Qa është kjo mbrojtje kështu? Skandalo, bro, pasi bukur për parvalisht, duhet pasi, bro, kur nuk. Mbrojtja është cop cop. Edhe i faulli që marrë e biti aty, o bro. Sa zart. Ma pe, ma pe, bravo. Me rezultati bëri kthim pa defending. Ma pe, ma pe, bravo, ma pe. Okej, një pas aty, bravo, sa super pas të Runi, jesë Runi, Runi, Runi. Runi. Runi, oh, Runi, oh, invalid. Po, po. Po, që më... Ndaj një noisy. Oh, bravo, oh, bravo. Si faul? Si faul? Qa i bëra? Pse për atë nuk i për mua nuk ishte faul çfarë? Po i go arbitër, man. Ja, bro, script. Edhe tu e të lozësh ta sarë nervat, jo më të bësh to. Mirë eventat që i vjen, po dhe tu e të çojnë mbythën. Po ha, ja dhje fsharazën. Po pa doli! Mbyll lojën tani, 100% do mbyll lojën, që tani ta mbylli. I fshar lojën. Lojë moti. S'ka shans. Mirë eventat që po i bën katastrofë. Sharcat joshën i vjen fare. Dhe Utoti, eventi i Utotit, eventi, sigur don, bro, Utoti që duhet jetë më i mirë se Toti, e bin event skandalos. Turp, bro, të turp për FIFA-n. Është herë e parë që Utoti bet kaq skandal. Herë e parë. FIFA 23, FIFA 24, FIFA 25. Okej, bro, FIFA 25, 24. Për të parë edhe të FIFA 24 që ishin 99. Normal ishin të mirë atëherë 99. Mbaj, bro, ishte super lux. E po tani e dhjem fare, valla. Shi si e ka i barboni. Pu, pu. Me kok, Mbappe, o vlla, është e pa mundur të bësh gol, është e pa mundur. U e bëra, e bëra. O bro, nuk e di si e bëra golin. Wow, bro. GG pasaj, GG. Ja. Si që po thoja, bro, sharcat ishin gjia më e gabuar. FIFA, që kur nxorën sharcat ju rritën playersat. Tani që oshe prap, ju ulën prap. A, Mbappe, apo los shumë bukur, bro. Nuk lë topin, i dhjeu racën, ai 300 Maldini dhe e dhjeu. Po normal, bro, tani mbrojtja ime do shkatrohet. Ja, unë e çova para kiku mbrapa. Pu, pu, kjo FIFA po ma nxin jetën. E, ha, për atë, normal, është për... Për shkone, si pastaj, apo jo? Pff, S'kam fjalë, nëse s'las fare, s'kam as se shoj fare njërë. Skandal, bro. Uuu, qa driblim, jec. Paso. Paso prap, nuk është offside, mos. Po si është offside, o vlla, si? Si? Pu, pu. Pas ka qenë vari lart. Asa qena, bro. Ja, po më hanë shpirtin sa lojtarët e mi. Vetëm AP-ja lojë bukur. Vetëm AP-ja. Shitoni portierin si të loz, një goti. Oh, oh vlla, e, ka fajn ky. Pujoli e ka fajn se ku më ri, bro. Ai edhe pasin të Pujoli që shërë Pujolin të bubit. Hajde Pujol, hajde. Bosh Mapea. Oh, bravo aty. Qa fake shoti, edhe një fake tjetër. Oh, bravo aty bosh. Me të kundër të thjesht prova fatin. E kemi dhjerë të, bro. 120 over, thjesht nuk më intereson 3 me 1. Rikthehemi më fort se kur në FC Mobile, kush do një vës një të më komentoj, ja po di nga inati. Nëse, bro. Bisi las. Po mbyllë valla, ca dilësh më shumë lojti, okej. GG, super perfekte nga mua. Kylian Mbappé që kur nuk dorëzohet me ato golat e tij, dy gola, gati tre, por çfarë i bësh arbitrit? Bro, një offside kot që më dhanë pjesë parë. Nëse s'ka rëndësi, një ka rëndësi, la 3 me 1 fitua. 5 do shkua. Rikthehemi përsëri me video, bro, siç e pat. Uroj që këtë pëlqyer video të tërë, bro, kemi këtu interneti. Ca ta mbi atë mbyllje siç e bëj gjithmonë. Ja Mbappe, Mbappe. Super goditje, si sa kam di rast, bro. Pozicion më shumë normal që duhet ta fitoja. Arrit të ylli edhe me FIFA u rikthyem tani e pastron pak accountin se të tërë plura. I vin collect item, i bim 40 të ato që Edhe ja ku ishte edhe super loja dhe njerëz që thash ja dolëm ta fitonim. Ju të thoja të gjithëve ta bëni një like, një subscribe, ju të ketë pëlqyer kjo video. Rikthimi jonë u bë më fort se kur me një video. Nuk e di, video uroj të pëlqej, por eventi të flasim pak, por fuck, bro, s'më ka pëlqyer fare. Nuk e di për ju, por për mua skandal. Mos ta zgjasim shumë të temën tani, pëlqen s'pëlqen eventi, se si ka vendimin e vet. Thjesht disa komente të më thoni të më thoni, bro, se ju pëlqen ky event apo jo. Ginga është event i mirë, jo UTOTY, UTOTY, UTOTY po. Dhe një herë bëni like, subscribe, supportoni, bro, të vemi sa më shumë suba dhe bëni të video shumë shumë like sepse vetëm për ju posoj, më thoni për një lojë tjetër për ta lozur edhe i thosha të gjithëve shikim të mbarë. Dhe shihemi në videon e radhës, mirupafshim të gjithëve.